Kur e dëgjoj që po e qanin të vdekur, Lek duke gjeni princi e pirit, doli me vrap në mes të pazarit, dhe me fityrë të pikëlluar, e me zëtë mbytur, tha duke shkundur mjekrën e flokët. Mblidhuni me vrap të gjithë princër e sundimtar arbëror, sot u bënd copë dyert e pirit dhe të Maqedonisë, sot u rëzuan muret dhe fortesat tona, sot fluturoi tër forca dhe fuqia jonë, sot përmbysën fronet e pushtetit tonë, sot u shua krejt së bashku me këtë njëri, çdo shpresë jona.